Në një kohë kur Kryeministri Edi Rama deklaron qdo ditë se protestat në Tirani shërben Rusis, bashkimi Europian nuk mendon kështu. Komisioni Europian deklaron zyrtarish se shqetsimet e qytetarve shqiptar, por edhe të kujdo tjetër për rritje në qmimeve janë legjitime. Euroaktiv, media e specializuar për qëshjet e bashkimit e Europian me selinë në Bruxelles dhe atashuar pran institucioneve të unionit, publikon për gjishen që Komisioni Europian i ka dërguar partnerit mediatik të saj, Exit Pikal, ku zyrtarët e lartë të bashkimit e Europian i sili në vëmendje qeverisë shqiptare, respektimin e të drejtave të protestuesve, e kjo e drejt është një nga kërkesat kyqe për integrimin e Shqipërisë në bashkimin e Europian. Qytetarët në Shqipëri si dhe në piesën tjetër të Balkanit përëndimor dhe më gjërë, kanë shqetësime legjitime për rritje në qmimeve të karburanteve dhe ushqimeve. B.E. kujton se si respektimi i standarteve europiane për lirin e grumbullimit pajësor dhe për mbrojtjen dhe për e grupeve të cënueshme janë kërkesat kyqe të antarësimit që monitorohen nga afer. Të gjitha këtore të përfshirë duhet të ushtrojnë qëtësin dhe përmbajtjen maksimale Komenti fundit vjen pasi shindra persona u arestuan nga policia, me syre dhe oficer të veshur civil, disa gazetarë u sulmuan dhe njëri kërkoj i trajtim spitalor, pasi u shty dhe u godit me këm nga oficerët. Deklarata e komisionit vazhdo në mëtej duke theksuar se rritja qmimeve është rënduar në masë të madhe nga lufta agresionit të njësru nga Rusia kunder Ukrajinës dhe jo nga sankcionet e bashkimit e Europian dhe për afrimi Shqipris me to. Sankcionet e bashkimit e synohen me kujdes dhe synojnë ata që janë përgjegjës për politikat ose veprimet që bashkimi Europian dëshiron të ndikoj duke reduktuar sa më shumë që të jetë mundur shdo pasoj të pa dëshiruar. B. Do të vazhdoj të mbështes partnerët e saj të Balkanit përëndimor në zhvillimin ekonomik gjithë përfshirës dhe të qëndrueshëm. Në veçanti, duke u përgjegjë ndikimit social dhe ekonomik të luftës, goditjeve të mundshme në të ardhmen dhe për të lejuar rime këmbjen ekonomike. Këto shëndrimet të bashkimit e Europian vinë një kohë kur Kryeministri Ministri e Dirama ka njësu një fushat denigruese të protestës kunder politikave të qeveris për përbalimin e krizës. Kryeministri Ministri cilësoj protestat të turpshme, duke thënë sa ton dimojnë Kremlinin dhe njësi një valë sulme është personale ndaj protestuazve. Kjo u reflektua edhe në siljen agresive të policis që përdori forcën për të shtypur protestat, silje dënuar si nga partnerën ndërkomtar, por edhe nga organizata shqiptare për mbrojtjene të drejtave të njeriut.